Temat e anketave në retro tashmë kanë bërë buj edhe në për rjetet sociale. Për to vazhdimisht flitet e për flitet. Linda çdo javë na ka surprizuar me temat e përzgjedhura. Edhe këtë herë ajo sjell një temë të veçantë. Përsëri Shkupi është destinacioni i radhës për tu anketuar për emisionin Retro. Si çdo herë përzgjedhim pyetje interesante dhe kësaj radhe shkupianët i kemi pyetur në lidhje me atë se çfarë domethënie ka fjala shkuja, njëkohësisht dhe përkthimin e saj. Në përgjithësi, disa e dinin, mirë po disa jo. Të shohim përgjigjet e anketuesve. Mirdita, a e dini çka është shkuja? Urdo? Shkuja, a e dini çka është? Jo, se të jo. Se keni do gjuas? Jo, jo. Si duket askush se ka dëgju ndonjëherë këtë fjalë dhe gjithë thunë jo, nuk e di. Shohim këto dikush ndoshta e di? A e dini çka është shkuja? A keni dëgju ndonjë? Shkuja. Shkuja. A mund ta mendoni çfarë i vjen kjo për këtë? Po me shku në esenc të son. A nën tonë kosovacit është. A e dini çka është shkuja? Çka është? Shkuja. Jo. S'ke dëgju asnjëherë? Asnjëherë. A ke ndonjë ide se çka? Jo, s'kam ide. A e dini çka është shkuja? Kush? Shkuja. Shkuja. Nuk më ka ra kështu si term. Shkuja. Asnjëherë nuk e keni dëgju? Jo, për e parë për ju e për ndëgju. Shkuja është... Pra ma... A, mbra, mirë ma, mirë që ma të regu se do e këshën pas problem të atër. Për fatë tjetë, s'pa të më kur. A keni dëgju për... Promajën? Promajën? Promoj po? Po, promoj është ku. Ashtu? Shqip që? Po. Po e dim promoj është.